Nuk përjashtohet që në listën e zezë të SBA-ve të gjenden edhe funksionar aktual, konfirmon kryeministri Dimitar Kovacevski. Gjatë fjalimit të fund vitit, këtë e deklaroi edhe presidenti Pendarovski. Deklaratave të këtilla u parapriu vizita e ekipit hetues amerikan për sankcione nga Washingtoni. Një 17 vjeçare është e dishuar për vrasjen e 16 vjeçarit, trupi i pajetit e cilit u gjet në ujrat e lumit shkumbin në banjën e Tetovës. Pas ekspertizës dhe hetimeve, Prokuroria e Tetovës në gjykatën e Tetovës ka dorëzuar kërkesë për procedurë përgatitore për shkak të dyshimeve për vrasje të kryer. Policia ka zbuluar se kush qëndron pas kërcënimeve të rreme për bomba në Kavadar. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski tha se rasti është zbardhur dhe do të dorëzohet kallëzim penal. Sipas policisë, edhe kësaj radhe bëhet fjalë për një të mitur që i ka dërguar përmes emailit mesazhet e rreme kërcënuese. Autoritetet franceze thonë se 3 persona u vranë dhe disa të tjerë u plagosën nga të shtënat në qendër të Parisit. I dyshuari është arrestuar, sipas mediave bëhet fjalë për një 69 vjeçar. Incidenti i të shtënave të së premtes në Paris ndodhi në një qendër lokale kurde. Përshëndetje zonja dhe zotëri, jeni me edicionin e lajmeve këtu në Klan Maqedoni. Një 17 vjeçare dyshohet se ka vrarë 16 vjeçarin i cili dje u gjet pa shenja jete në lumin Shkumbin në vendin e quajtur Banja e Tetovës në Tetovë. E dyshuara është dërguar në paraburgim 30 ditor. Paraburgim prej 30 ditësh ka kërkuar prokuroria për një 17 vjeçare nga fshati Rogale të Tetovës, pasi e njëjta dyshohet se e ka sulmuar me mjete të forta të miturin nga fshati Novoselli, i cili u gjet pa shenja jete në rrugën për në banjat e Tetovës. Zëdhënësi i sektorit për punë të brendshme në Tetovë, Fatmir Xhepi, njoftoi se 17 vjeçaria gjatë ditës së djeshme në bisedë zyrtare me policinë ka pranuar veprën e vrasjes së 16 vjeçarit. Gjatë ditës së djeshme në stacionin policor Tetov janë thirrur dy të mitur, për të cilëve njëra është vajzë 17 vjeçare e cila ka pranuar se është kryerëse e veprës. Kështu që pas dokumentimit të plot të rastit, gjykatësi në procedurë paraprake në gjykatën themelore Tetov ka caktuar masën e paraburgimit në afat prej 30 ditësh. E njëjta është dërguar dhe dorëzuar në burgun e Shkupit për të vuajtur masën e paraburgimit. Nga Prokuroria Themelore Publike në Tetov njoftuan se në gjykatën kompetente kanë dorëzuar kërkesë për fillimin e procedurës përgatitore kundër personit i cili dyshohet se ka kryer veprën penale të vrasjes nga neni 123, paragrafi 1 i kodit penal. Vajza e dyshuar 17 vjeçari i ka marrë qëllimisht jetën një djalë 16 vjeçar. Pas një debati verbal në makinë afërsitë të vendit të quajtur Banjiqe, ajo e ka kutitur disa herë me mjetë të mpret në kotë viktimën, duke i shkaktuar lëndimet e rënda, të rrezikshme për jetën. Më pas, ajo e ka hedhur në lumë Shkumbim dhe personi është gjetur i vdekur në lumë. Prokurori publik kompetent ka dorëzuar në gjykatën propozimin për caktimin e masës së paraburgimit. Trupi i pajeti 16 vjeçarit u gjet në ujrat e lumit Shkumbin në Tetov, një dit pasi familja e kishte denoncuar si të zhdukur. Lamtumira e fundit 16 vjeçarit i u dha ndryshe nga bashkëmoshatarët e tij në shkollën ekonomike në Tetov, ndërsa ceremonia mortore u zhvillua në vendin e tij të lindjes në Novosel të komunës së Zhelinës. E sektori për luftë kundër terrorizmit, ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit pranë Departamentit për shkatrimin e krimit organizuar dhe serios në Prokurorinë Themelore Publike për ndjekjen e krimit organizuar dhe korrupsionit ka dorëzuar kallëzim penal kundër një 15 vjeçari nga Kavadari për veprën e kryer penale terrorizëm. Në mesin e qindra kërcënimeve për bomba në shkolla dhe në objekte të tjera, gjatë dy muajve të fundit në Shkupër edhe në qytetet të tjera në Maqedoninë e Veriut, më 50 orë, alarme për mjete shpërthuese pati edhe në 5 shkolla në Kavadar. Pas tyre qëndron një person i mitur, kundër të cilit sot është ngritur padi penale. Rasti është të zgjidhur plotësisht. Sot do të ngritet padi penale në prokurorinë publike adekuate. Kështu që kryesi i veprës është zbuluar dhe është mbyllur gjithë rasti.
Spasovski sot nuk dha detaje të tjera për punën e organeve hetimore në kërkim të burimit të qindre alarmave për bomba të vendosura, deri më tani të rrejshme, për shkak të cilave disa heru evakuan zënësit nga gjimnazet e Shkupit, shkollat filore, dërsa para pak kohësh edhe nga objektet e institucioneve publike, madje edhe nga aeroportin ndërkombëtar. Autoritetet të shprehin bindje se ky është element i luftës hibride që bëhet në të gjithë rajonin për arsye geopolitike në kushtet të luftës në kontinent. Një dit pas fjalimit në kuvent të presidentit Stevo Pendarovski, ku i u bëri thirrje deputetve të votojnë ndryshimet kushtetuese që i mundësojnë vendit anëtarësim të plotë në Bashkimin Evropian, edhe kryeministri Dimitar Kovacevski sot përsëriti se çështja e ndryshimeve kushtetuese është çështje binacionale, mbipolitike, pasi kanë një qëllim, anëtarësim në Bashkimin Evropian për një të ardhme më të mirë. Ndryshimet kushtetuese me të cilat mundësohet vazhdimi i rrugës europiane të vendit duhet të jetë çështje mbinacionale, mbipolitike, e cila mundëson ardhmëri më të mirë për të gjithë qytetarët, për këtë gjeneratë dhe për gjeneratat e ardhshme. Kjo çështje gjithsesi se do gjendet në kuvent. Kuptohet që do t'i paraprin konsultat politike, do t'i paraprin diskutimi profesional, pasi kuptohet se bëhet fjalë për ndryshim të kushtetutës dhe në momentin që do të kemi konsenzus të gjerë politike shoqëror, do ta kemi në renditje në kuvent. Debati për ndryshimet kushtetuese dhe kërkesat për rezultatet të dukshme nga lufta kundër korrupsionit dhe reformat në sistemin gjyqësor pritet të jenë temat shoqërore kryesore gjatë vitit ardhshëm që sipas analistëve të ftuar në emisionin e mbrëmshëm Klan Debat do të mbajnë vitin 2023 mjaft të vështirë. Gjatë vitit e ardhshëm, kur për muaj me radhë në kuvend pritet të debatohet për ndryshimet kushtetuese që i kërkon Bullgaria si kusht për negociatat aderuese në mes Maqedonisë së Veriut dhe Bashkimit Evropian, duhet të hapet, por duhet edhe të rrumbullaksohet debati për rrugën e mëtejme të Maqedonisë drejt BE-s. Për këtë arsye, analisti Petar Arsovski konsideron se viti 2023 nuk do të jetë viti i lehtë. Mi morit nështë e zavrëshime debatat. Jo vetëm që nuk do të jetë i lehtë, por do të jetë shumë i vështirë. Ne duhet të përfundojmë debatin a jemi definitivisht për antarësimin në BE, me të gjitha çmimet dhe mangësitë që antarësimi nënkupton. Do t'i pranojmë ndryshimet kushtetuese ose do t'i ndërpresim negociatat. Por për temat që dominojnë te popullata, gjëja më e rëndësishme që mund të bëni për ekonominë është të gjeni çfarë të hyjnë në BE. Gjëja më e rëndësishme për sundimin e së drejtës në Maqedoninë e Veriut është të gjeni çfarë, të vazhdoni negociatat me BE, për shpërnguljen dhe kështun më radh. Me qëllim që rajoni të lëviz drejt europianizimit, Arsovski pres zgjidhjet të shpejt me praninë ndërkombëtare dhe të tensioneve në Kosovë, me 36 marrëveshje të nënshkruara ndërmjet tyre, Serbia dhe Kosova do duhet të fillojnë të zbatojnë, thekson analisti Xhelar Neziri. Në fund grumbullohen në një propozim që i vendos palët në pozicionit të barabarta, Serbinë dhe Kosovën. Që në nenin e parë të propozimit franko-gjerman, thuhet se të dyja palët do të negociojnë si të barabarta në të gjithë procesin. Që në e farë mënyre, edhe pse nuk thuhet në mënyrë eksplicite, do të thot pranim nga ana e Serbisë pavarësia e Kosovës. Kështu që unë besoj se do të ketë rezultate pozitive nga gjithë ky proces. As Serbia e as Kosova nuk janë të interesuara për destabilizim. Gjatë vitit ardhshëm pritet edhe rol më aktiv i SBA-ve, krahas BE-s edhe në Bullgari, në Shqipëri dhe në Bosnjë-Hercegovinë për shkak të mbylljes së çështjeve të ndërsjella në rrethana gjeopolitike të ndryshuara në botë, theksuan mysafirët në Klan Debat. Hetimet për rastin Onishenko duhet t'i përfundoj udhëheqësia e re e Agjencisë për Siguri Kombëtare të referoj në seancë të mbyllur në kuvend dhe qeveri që më pas të ndërmeren hapa adekuat konform hetimeve, kështu thot kryeministri Dimitar Kovacevski, ndërsa nga Vëmëro dhe Pëmëne, thonë se me largimin e Viktor Dimovskit nuk duhet të përfundoj skandali me sistemin e sigurisë. Viktor Dimovski, shefi Agjencisë për Siguri Kombëtare, megjithatë mund që të mos shkojë si ambasador në Francë. Kritikat e aleatëve të NATO-s për rastin Onishenko mund të jenë arsyeja që vendimi i qeverisë për emërimin e tij të anulohet, por opozita nuk naqet me kaq. Zëdhënësi i VMRO dëpëmënes Naum Sojlkovski thotë që rastin nuk mund të mbyllet vetëm me anulimin e vendimit për emërimin e Dimovskit si ambasador. Ai dhe sot dërgoj disa pyetje drejt kryeministrit. Zarko Miloshevski, shef i ri i ANB-s, i preferuar i Milës Zaçevicit. A e ka mëruar të njëjtin person si shef kabineti, person që ka qenë shef kabineti edhe tek drejtori më pashëm. Kovacevski duhet të përgjigjet se është shpërblyer Miloshevski,
për aksionin e suksesshëm në lagjen e trimëve. Kovaçevski duhet ta thotë se a ka qenë aksioni lagje e trimëve i suksesshëm. E kryeministri nuk shpalos detaje dhe preq që procedurat të nxjerrin në pa defekte që i mundsuan Onishenkos të pajiset me shtetësi vetëm për një muaj. Komisioni i Kuvendit për mbikëqyrje mbi shërbimet e sigurisë nuk e nisi punën e saj në mënyrën e duhur. Seanca u mbyllur transmetuar drejt për drejt, për çka edhe u nis procedurë hetimore nga ana e MPB-s. Rezultatet u dërguan në Kuvend. Pas kësaj, do të vazhdojë edhe seanca e këtij komisioni normalisht në koordinim me kryetarin e Kuvendit, kryetarin e komisionit dhe drejtorin e agjencisë. Këtë hetim tani duhet të përfundojë kryesia e re e Agjencisë për Siguri Kombëtare dhe të referoj para qeverisë dhe kuvendit e më pas të merren hapat konkrete lidhur me këtë hetim. Ukraina si kontrovers fitoi shtetësinë në vitin 2020 edhe pse ishte në listën e sanksioneve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për përzierje në zgjedhjet presidenciale. Më vonë, pasi skandali u bë publik në media, qeveria vendosi që t'ia merr shtetësinë. E Këshilli i Prokurorëve Publik në vazhdimin e seancës së 7-10, një zëri ka zgjedhur Mustafa Ajrullaun për shef të ri të Prokurorisë së Lartë Publike Shkup. Me 8 vota për antarët e Këshillit të Prokurorëve Publik, rizgjodhon Mustafa Ajrullaun për shef të Prokurorisë së Lartë në Shkup. Ajrullaun ishte kandidati vetëm për këtë pozitë, pasi paraprakisht nga gara kishin tërhequr kandidaturat e tyre prokurorët Fatime Fetaj dhe Burim Rustemi. Kryetari i Këshillit të Prokurorëve Antonio Jolevski tha se nuk e din arsyen e tërheqjes së kandidatëve. Nuk deshën të komentojnë deklaratat e tyre, thonë se është vullneti i tyre i lirë dhe nuk mundemi të bëjmë diçka jashtë kësaj. Mund t'i pyes një ata pse u tërhoqën. Është keq që u tërhoqën kur vetëm më ishin paraqitur. Unë vlerësoj se duhet të mbetem në kandidaturat e tyre, por nuk është vendimi im. Ai është vendimi i atij që e ka bërë. Ai tha se nga Ajrullaj pret që të përmirësoj gjendjen pasi në raportet e fundit mujore për punën e prokurorisë së lartë në udhëheqjen e tij vërehet trend në rritje. Është e vërtetë se i konstatojmë të gjitha çështjet negative dhe mangësitë në raportet dhe japim vërejtje të caktuara. Dëgjuat nga kolegët të cilët thanë se ato vërejtje kanë të bëjnë në tërsi me punën e prokurorisë së lartë Shkup, e cila është qysme e territorit të shtetit, nërsa situata në prokuroritë publike është e tillë që kur të themi prokuroria e lartë, gjithajo reflektohet në të. Këshilli i prokurorëve në seancën e sotme po ashtu zgjodhi Faik Arslanin për shef të prokurorisë së lartë Kostivar, ndërsa shefe e prokurorisë themelore Kostivar u zgjodh Dushica Dimitrievska. Në pozitën e shefit të prokurorive themelore të Kumanovës, Manastirit dhe Kavadarit, u zgjodhën Teuta Bediu Ramadani, Olivera Nechakovska dhe Elizabeta Misheva Jordanova. Është anulluar seanca gjyqësore për rastin Besa Trans për shkak të simptomave të COVID-19 të akuzuarit, pronarit të kompanisë Bekim Haxhiu. Pala mbrojtëse në gjykat ka dorëzuar vërtetim për testin e bërë për COVID-19, duke thënë se deri në atë moment nuk kanë marrë rezultatet. Seanca gjyqësore për rastin Besa Trans, në të cilën duhej të dëshmonte përfaqësuesi i drejtorisë së doganave, është anuluar për më 2 shkurt. Seanca u anulua për shkak se pronari i kompanisë Bekim Haxhiu, i cili është i akuzuar për këtë rast, nuk ishte prezent për shkak të simptomave me COVID-19. Dje duke pasur parasysh se familja e tij janë të sëmurë me COVID-19, i akuzuari Bekim Haxhi ka pasur simptoma dhe është paraqitur në mjek dhe është udhëzuar që të bëjë test. Mbrëmë është të bërë testi në ora 19:44, por deri tash nuk ka marrë rezultat në formë të shkruar. Në këtë rast të akuzuar janë pronari i kompanisë së Besa Transit Bekim Haxhiu dhe kompania si person juridik, të cilët ngarkohen me veprën penale falsifikimi dokumenteve. Në seancën e kaluar, Haxhiu tha para gjykatës se nuk ndjehet fajtor për akuzën me të cilën ngarkohet. Në akt akuzën e propozuar nga prokurori publik Vladimir Miloševski, thuhet se pronari i kompanisë përmes një dokumenti të falsifikuar dhe duke përdorur shoferët e punësuar në kompani, ka falsifikuar licencën dhe ka kryer shërbime transportuese në kundërshtim me ligjin. Autobusi ka kaluar kufirin shtetëror me licencë të rreme 20 herë. Kujtojmë se në aksidentin tragjik që ndodhi më 23 nëntor të vitit të kaluar në orët e mëngjesit, një autobus i Besa Transit kishte goditur mburoje në autostradën Struma në Bullgari. Gjatë aksidentit 45 udhëtarë humbën jetën, mes tyre edhe 12 fëmijë, kurse 7 të tjerë u lënduan.
Do të flasim në vim për zhvillimet nga rajoni, atmosfera festive me të cilën e pritën minoritetet, kryeministrin grek Mitsotakis dhe homologun e Shqipërisë nga Shqipëria në fakt Edi Rama ka gjetur pasqyrim në mediat e Greqisë. Ata theksojnë se vizita në Shqipëri mund të konsiderohet si përpjekje e kreut të qeverisë greke për të marrë mbështetje elektorale në prag të zgjedhjeve parlamentare, ku ai synon të konfirmojë edhe për një mandat tjetër fitoren e partisë së tij. Nuk ishte vetëm deklarata zyrtare vizita e kryeministrit grek Mitsotakis në zonat e banuara nga minoriteti në Shqipëri. Mediat greke kanë sjellë momente nga pritja që i bën kreut të qeverisë në ambientet e shkollave dhe kishave ortodokse në prag të krishtlindjeve. Pas televizionit kryesore në vendin fqinj, Greqia vion të mbështesë me të drejtë perspektivën evropiane të Shqipërisë, po vazhdon bisedimet me qeverinë shqiptare për përcaktimin e zonave detare, si dhe për krah kërkesat e minoritetit. Për gazetarët dhe analistët të studiot televizive, vizita në Shqipëri shihet si përpjekje kreut të qeverisë greke për të marrë mbështetje elektorale në prag të zgjedhjeve parlamentare, ku ai synon të konfirmojë edhe për një mandat tjetër fitoren e partisë së tij Demokracia e Re. Sipas mediave të Athinës, Kyriakos Mitsotakis e ktheu vizitën e tij si kryeministër në fshatrat e minoritetit grek në Shqipëri në një festë parazgjedhore. Badia i kërkoi vota në praninë të homologut të tij shqiptar Edi Rama. Mos harroni se viti 2023 është vit zgjedhor dhe ju duhet të votoni në Greqi, citohet të ketë thënë Mitsotakis në këto takime. Në kronika si dhe në pamje edhe nga vizita babait të ndjerë të kryeministrit Mitsotakis në vendin tonë në vitin 1991, si dhe premtimi homologut shqiptar Edi Rama për të ngritur një bus në derë të tij. Analistët kanë vënë një klim pozitive mes Mitsotakis dhe Ramës, të cilët kanë shkëmbyer batuta duke ngritur lart entuziazmin e banorëve në këto zona. Përmes rrjeteve sociale, deputeti i Lëvizjes Vetvendosje Arment Muja ka publikuar një listë me emra për të cilët thotë se janë pjesë organizatës kriminale serbe. Kanë reaguar nga lista serbe duke thënë se me këtë listë persekutohen serbët. Jam bërë 14 ditë që kur jam barikaduar rrugët e Veriut të Kosovës para lajmërimet e Ministrit të Punëve të Brendshme se Kosova nuk do të lejoj gjatë këto barikada, i përkra eksperti i sigurisë Nureddin Bishe. Unë e pres për një kohë të shkurtër që kjo të ndodhë për arsye se realisht kemi të bëjmë me një fragmentim të zbatimit të sigurisë në territorin e Kosovës, në pjesë territorit të Kosovës. Megjithatë nuk e përjashton mundësinë për shkallëzimin të situatës gjatë aksionit. Ata me siguri do të kundërvihen në menjanimit dhonshëm. Pra, për këtë arsye duhet me kujdes, gjithsesi me një mbështetje të fuqishme, asistencë edhe të forcave të sigurisë në situatat kur do të fillon pra menjanimi i tyre. Ndërkohë, një listë me emrat e siç i quajnë organizatave kriminale serbe dhe drejtuesve të tyre e ka publikuar në Facebook deputeti i Lëvizjes Vetvendosje Arment Muja, i cili kërkon edhe arrestimin e tyre. Në këtë listë përmendet mbrojtja civile, e cila sipas tij është formuar nga Goran Rakić, Igor Eslav Kosimić, Miloš Perović, Nenad Đurić dhe Stevan Pavićević. Ai gjithashtu ka përmendur vëllain e presidentit serb Vučić, si dhe djalin e tij Danilo. I menjëhershëm ka qenë reagimi i listës serbe, e cila thotë se kjo është një listë për të persekutuar serbët. Urrejtja Albin Kurtit për çdo serb shkon deri aty sa publikon një listë të re për persekutimin e serbëve, ku përfshihen edhe vëllai dhe djali i presidentit Aleksandar Vučić, të cilët nuk kanë asnjë lidhje me protestat demokratike dhe paqësore të popullit serb në barikada. Kështu përfaqësuesi i vetvendosjes së Albin Kurtit Arment Muja ka publikuar një listë tjetër për persekutimin e serbëve nga Kosova, të cilën Kurti dhe ministri i tij Sveçla me këmbgulje përpiqen ta fshehin, thuhet në reagimin e listës serbe. Barikadat janë vendosur më 10 dhjetor pas arrestimit të ish policit serb Pantić. Blerta Dalloshi Berisha, TVKlan, Prishtinë. Instituti i Trashëgimisë Shpirtërore Kulturore të Shqiptarëve ka mbajtur një ceremoni solemne për të kremtuar festën e krishtlindjeve në Shkup.
Me këngën e Bareshës filloi ceremonia e kremtimit e krishtlindjeve në Institutin për Trashëgimi Shpirtërore Kulturore Shqiptare në Shkup. Drejtori i këtij instituti Skënder Asani, ndër tjera tha se atë që kanë premtuar po e mbajnë dhe po e kujtojnë këtë traditë që dikur ishte pjesë e jetës sonë në Shkup. Betejat njerëzore për më shumë liri dhe dinjitet kanë qenë gjithmonë gur peshorja që kanë matur vlerat dhe jo vlerat, që kanë determinuar kufit në mes të mirës dhe të keqes. Dhe një fest si kjo që po e shënojmë sot është një dritë më shumë se në tunelin e gjatë të mos marveshjeve në mes njerëzve. Kjo është edhe arsyeja që ne si institut kemi zgjedhur pikrish rrugën e dritës për ta bërë më të dukshme rrugtimin ton të përbashkët drejt një mirëkuptimi shoqëror, pa dallim përkatësie fetare apo kombëtare. Asani shtoi se gjithë kjo kauz nuk mund të zhvillohet pa pasur parasysh edhe porositë në Nësterez, e cila çelësi në mirëkuptimin njerëzor, shihte të dashuria dhe respekti për njëri tjetrin. Madje, edhe atëherë kur trashëgimia e Nën Terezës cënohej dhe dëshmohej, siç ndodhi me shkatrimin e Bredhit që ajo e kishte mbjedhur në sheshin e Shkupit. Megjithatë, ne zgjodhëm një rrugë krejt tjetër për ta kompenzuar këtë dëm, pikrisht në frymën e porosive të Nën Terezës, duke shpërndarë dashuri dhe ngrohtësi, as shumë të munguar në mes të njerëzve, përmes boçave që kishte ngelë nga Bredhi i shkatruar. Përjedhoi, tani në vend të një Bredhi kemi parqe të tëra në Tiranë e Prishtinë, që lindën nga farat e Bredhit të shkatruar të Nën Terezës në Shkup. Nga ky institut shtuan se do të vazhdojnë të mbeten adrese, kauzës dhe ideve që shoqërisë son do t'i sjellin sensin e të kuptuarit të njëri tjetrit me gjuhën njerëzore të dashurisë dhe respektit. Tu është fundi i lajmeve, por mos harroni në çdo kohë me trejat më të fundit e keni edhe webin klanmacedonia.mk. Nga unë, bashkë me Lupafshë.